Pyetja e dytë, ditën e djeshme, ose të paktën dje është njoftuar, që SPAK do të nisë hetimet për sa i përket dosjes së Çez, ndërsa zoti Tauland Balla, po ashtu ditën e djeshme nga foltorja e kuventit, i ka bërë thirrje që të hetoj edhe Sali Berishën. A i druhet Sali Berisha një hetimit të mundshëm nga SPAK në kushtet kur edhe Shtetet Bashkuara të Amerikës kanë deklaruar se do të bëjnë gjithçka për të luftuar, po themi, korrupsionin në Shqipëri. Faleminderit. Faleminderit. Lidhur me pyetjen e parë. Procesi i zgjedhjes presidentit nuk është një proces i zarfave të mbyllur, të sekretuar, por kjo është një damkosje procesit. S'ka ndodhur kur, janë zgjedhur një numër presidentësh nga 90-ta deri sot, kjo nuk ka ndodhur ndonjëherë. Dhe në këtë proces, në këtë mënyrë, nuk mund të bësh kur të përlyhesh, të përfshihesh. Çfarë do bëj opozita? Opozita, me votën e saj, do hedhë poshtë kandidatin Edi Ramës. Kaq. Opozita nuk ka votat. Për të mos e marrë Edi Rama këtë institucion, me datën 26-27 prill, opozita duhet ishte e tëra në rrugë. Për duhet ishte, prilli ka ikë, për grabit e zgjedhjeve, të flasë, për grabit e zgjedhjeve. Opozita në vazhdim për një proces të arkivuar nuk ka një arsye të jetë, opozita mund të jetë në shesh për këtë batërdi, për këtë super spekulim të çmimeve, për këtë vjedhje masive, mund të jetë në shesh kundër organizatës kriminale të incineratorëve gjerësot, e keni parasysh. Nga të gjitha ato që panë shqiptarët në komision, në komisionin, ka vetëm një të arrestuar më tepër, dhe ky është Blako, se Lefteri ishte arrestuar për para, falë një padije, që kishte bërë, mos gabohem, zonja Kryemadhi ose LSI-a në SPAK, dokumentat e pak kundërshtueshme që kishte dorëzuar. Kjo, përsa i përket çështjes, jo një, po 120 çështje të dërgojnë, dhe si që kanë dështuar, do të dështojnë në mënyrë ekzemplare. Tani do të themi gjë. Çezi, pa diskutim, është afera më gjigande që di unë e korrupsionit në Shqipëri. Në që kuptim. Shqipëria kishte një arbitraj me kompanin Çezi. Dhe ky arbitraj, para se të shkonte Shqipëria, kërkoj vlerësimet me kompaninë ndërkombëtare të pretendimeve të Shqipërisë. Ato vlerësime u bën. Kompani më serioze ndërkombëtare fakturë se Çez i detyrohej qeverisë shqiptare, shtetit shqiptar 630 milion euro me fatura të vërtetuara. Me fatura të vërtetuara. Dhe i detyrohej 3.2 miliard euro me damet e krijuara. Arbitri ndërkombëtar, me dokumenta kjo, që zgjodhi Shqipëria,
ishte besimplot dhe shpresplot se Shqipëria fiton gjyqin. Përveç kësaj, qeveria dërgoi drejtues të kompanisë për ndjekje penale. Çfarë ndodhi? Çfarë ndodhi? Ndodhi Edi Rama, firmosi marveshje bashkë me Damian Gjiknurin me Çezin. Pranuan të gjitha kushtet e Çezit, shmangin arbitrajin, denuan Shqiprin me një humbje të tmerrshme, të pakten të sigurta ato që ishin fatura, 630 milion euro, dhe po themi një pjesë të atyre që ishin ndame të krijuara nga Çez prej 3.2 miliard euro. Ndaj dhe ajo dosje, këto që po themun, janë 100% të vërtetuara nga kontrolli i lartë i shtetit, janë 100% të vërtetuara nga Komisioni Hetimor Parlamentar, por natyrisht, kur SPAK-u përdorë si skapi partis, janë të destinuara të mbetën në gjumë. Kështu që, çdo lloj dosje që disponohet, bile i këshilloj të përpiqen dhe të falsifikojnë dhe të manipulojnë, le ta dërgojnë se s'ka asnjë lloj problemi.